La imetmă të fundit për të metet erdhen nga deti Adriatik, afërsisht 29 km në jug të qytetit të Vlorës, Shqipëri, të dielën, 22 tetor 2023, në orën 09:53 me orën lokale. Ky tërmet është konfirmuar me magnitude rreth 3.9 balë të shkallës Richter dhe ka ndodhur në një thellësi rreth 17.0 km në nivelin e detit. Epicendra e këtij tërmeti ka qenë në koordinatat gjeografike 20.03 gradë gjerësi gjeografike jugore dhe 19.54 gradë gjatësi gjeografike lindore, dhe siç raportohet nga Shërbimi Sismologjik Serb, SSS, ky tërmet mund të kategorizohet si një tërmet i lehtë lëkundje. Ky incident është një pikë kryesore për studiuesit dhe ekspertët e sismologjisë, sepse kjo zonë njihet se përjeton shpesh aktivitet sismik. Pritja e të kuptuarit të tërmeteve dhe përpjekjet për të zbutur rreziqet e tërmeteve janë shumë të rëndësishme për të mbrojtur banorët vendas dhe infrastrukturën. Qëndroni vigjilentë dhe të informuar në lidhje me zhvillimet e mëtejshme në lidhje me këtë tërmet dhe sigurohuni që të ndiqni udhëzimet e sigurisë të lëshuara nga autoritetet lokale. Ne do të vazhdojmë të monitorojmë këtë situatë dhe të ofrojmë përditësime sipas nevojës.